Në opinionin tuaj, personal, si njëri i involvuar në media, ju besoni që ky sistem në Beograd synon të realizoj një tjetër Republika Srpska në Kosovë, si që është rasti Bosnjë-Hercegovinës, që e dim që stabiliteti atje është shumë i diskutueshëm? Shif, synimet e Serbisë për të qenë kontrollues të gjithë shkojë në shtetet e rajonit është i pakontestueshëm dhe këtë thonë edhe në Beograd përmes tashtu quajturit Bota Serbe, hapur. Tashi, në secilin hapësir të ish Jugoslavisë ku Serbia ka pasur ndonjë kontroll, është provuar të gjinte mekanizma për të qenë kontrollues dhe paralizoja destabilizues të atij të asoj ekzistence politike, shtetënore. Në Bosnjë-Hercegovinë, Republika Serba erdi si pasoj e marveshës e Dejtoni dhe kjo ishte instalime dhe ndërkomtar në sonë së funit. Pra, synimi thelpsor i saj që ishte ndalja luftës, krimi paqes, mirë po, më pastaj, ajo kësë përdorë, dërin masën se sot është faktor destabilizus, përveç se edhe armitësor kohëve të funit, sidomos me Zotin Dodik, si kryetari këti entiteti, i cili ndërtu mbi gjenosit, dhe tani, kur përmendër Republika Serbe si një loj modeli destabiliteti për Kosovën, mendohet për të keqen, nërsa a ka mundësi që të ndodhë një Republika Serbe në Kosovë, jo, në asnjë mënyrë, për arsye se asociacioni ka qenë një marveshje e cila është arë si pasoj e një dialogu, e një procesi në situata paqeje, dhe modalitete që faktorin ndërkombëtar ka paramendu dhe parapo për Kosovën, gjëja edhe për çështjen e shpallës pavarësisë ose të ngjashme ose stabilitetit të vendit. Unë asociacioni e komuna me shumicën serbe, në prizmen qëfar e mendon Beogradi, si dhe mos me kitë draft statutin e prezentuar kove të fundit, që është një masakër e dokumentit bazë pra të marveshjes 2013 dhe 2015 të i kalon të gjitha këto, atëhere, kjo të regohet që synimi thelpsor është destabilizimi dhe kontroli maksimal i kësoj i shtetësisë e Kosovës. Mirë po, a mund të quhet Republika Serbe? Jo, në asnjë mënyrë, por a është kontrollues? Në qovë se bëhen si pas draft statutit të prezentuar nga ekipi menaxhues, janë gjasa. Në takimin e fundit, që se si që është jashtëzakonisht i dëmshëm, jashtëzakonisht e zhvesh, dërin polës shtetësinë e Kosovës.